Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem bashkë me ju gjatë minutave. Në vazhdim këtu ishin zhvillimet kryesore, të paralajmërojmë edhe temën e debatit sotëm. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj pritet nga kancelaria gjermane Angela Merkel. Haradinaj tha se marrëdhëniet me Gjermaninë janë ngritur, ndonse nuk ka datë për liberalizim vizash. Kryeministri deklaroi se taksa nuk pezullohet as pas këtij takimi. Prezidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka udhëtuar për në Slovaki, ku nesër do të jetë përballë prezidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në një panel në një konferencë ndërkombëtare. Ai tha se do të shpalos të arriturat e Kosovës në këto 20 vite. Agjencia kundër korrupsionit ka publikuar deklarimin e pasurive të zyrtarëve publik nga milionat e politikanëve tek pronat dhe trashëgimia pasurore. Mësoni detajet pas pak. Zona Zotri, sot në studio në Infomagazinës do të flasim mbi mesazhet për Berlinin, duke ju referuar vizitës zyrtare që kryeministri i vendit Ramush Haradinaj po e zhvillon në Berlin, ku u takua me kancelaren gjermane Angela Merkel. Dhe për këtë do të flasim gjerësisht në studio në Infomagazinës me zotin Besnik Tahiri, që është këshilltari i kryeministrit të Kosovës, zotit Ramush Haradinaj. Zotit Tahiri, kënaqësi që ju kam në studio në Infomagazinës. Faleminderit shumë, Kushtim. Në studio në Infomagazinës jam bashkë me analistin politik zotin Artan Muaxhiri. Zotit Muaxhiri, mirë se erdhe në studio në Infomagazinës. Faleminderit për ftesën. Para se të nisim debatin, le të shkojmë me mesazhet kryesore. Kryeministri Ramush Haradinaj ka folur në detaje se çfarë ndodhi pas takimit që është zhvilluar sot me kancelaren gjermane Angela Merkel. Nëse kemi historin e Arbresha Fazliut, le ta ndjekim bashkë. Me nderime të larta u pret edhe zyrtarisht në aeroportin e Berlinit. E nga këtu, kryeministri i Republikës së Kosovës Ramush Haradinaj u nis drejt zyrës së kancelares gjermane Angela Merkel në kryeqendrën gjermane. Me disponim të mirë u prit nga Nikoqiria. Takimi nisi me kafe. E duket se nga këtu dolën lajme të mira. Për detajet foli para medieve vet Haradinaj. Në agjendën e vendimarrësve të BE-s, pra agjenda e Kosovës, veç kanë zonë vend, pra është pjesë e agjendës. Këtu është me dhash një respekt, pra, pe i popullit gjerman, pe i Gjermanisë, pe i kancelares për Kosovën, po ashtu interesat e Kosovës, pra interesi integrimit ose avancimit e bashkimit evropian, levizjes lirë, proceset ekonomike, proceset tjera, mënej se sot janë një nivel matë njësë sa që kanë qenë deri para këti takimi. I pari ekzekutivi tha se me Merkel u bisedua edhe për taksën. Taksa nuk heket, pra nuk është çështje e sodit, asë e ditë vendvijem. A është kërku heqja taksës? Nuk është kërku heqja taksës, o bisedu e për te në kontestin e dialogut, po taksa nuk heket, edhe po ashtu Kosova pra e meriton levizjen e lirë, e meriton perspektiven evropiane. Haradina shtoi se shefja e qeverisë gjermane shpreu interesimin për vazhdimin e dialogut me Serbinë, derisa potencoi se preqë në këtë proces të ketë edhe përfaqësues gjerman. Ndonë se kryeministri vazhdimisht e ka përmendur se ka përkrahjen e Gjermanisë për liberalizimin e vizave, ai tha se ende nuk ka një datë të caktuar për një gjë të tillë. Shkurtimisht mesazhet e kryeministrit Kosovës Ramush Haradinaj, nga ana tjetër ka pasur publikim të fotografive nga kancelaria gjermane, në këtë rast nga kancelaria Angela Merkel, por nuk ka pasur një deklarim ende të versionit të Gjermanisë lidhur me takimin e sotëm të kësaj vizite zyrtare ku është pritur shefi ekzekutivit kosovar. Një vizitë e rëndësishme për Kosovën në këtë moment kur janë shumë sfida përpara, zoti Tahiri. Pa dyshim e thash edhe dje, po e ripërsëris se edhe sot kjo është një ngjarje tepër e rëndësishme për vendin tonë, për popullin tonë. Arsyeja është shumë e thjeshtë, po vjen në një kohë, apo më mirë me thëmë pas disa vendimeve që shteti i Kosovës, kryeministri Haradinaj i ka marrë për Kosovën, po flasim për ushtrinë, ju kujtohet që ka pas komendet të tila që kanë thonë se pas vendimit të ushtrisë do të ketë sankcione, pastaj pas qëndrimit të sakt sa i përket dialogut, që dialogu është ka deviju dhe në fakt ai dialog nuk ka dhënë asnjë efekt, Kosova do të sankcionohet pas vendimit për taksën e shumë vendime të tjera, pra por i konfirmohet do të thotë një qëndrim shumë i sakt, shumë i qartë i qeverisë gjermane, në këtë rast Angela Merkel. Ajo që mund me thonë shkurt, thatë edhe ju për publikun, është se shiqoni,
politik, konsistenca ka njerë që ka këto në vojtje, për shkakt presioneve ndryshme, për shkakt që palët mund mos me u kuptu mirë, por konsistenca e kryeministit Haradinaj, kërshi vendimeve të mëdha që i ka marrë për shtetin, përmenda ushtrinë, po përmendi taksën, po përmendi qëndrimin e sakt për dialogun, e shumë e shumë veprime tjera, u shpagun sot duke e trajtu kryeministin e Kosovës, këtë ras, jo vetëm të një subjekti politik, po të Kosovës, se një bështetas dhe duke e sforcu dhe duke e ngrit në nivelin matë lartë besimin dhe angazhimin e qeverisë Gjermane dhe kancelarës Merkel në këtë proces. Andaj, me të vërtet, kjo është një ditë mirë dhe është duhet të falenderohet dhe qëndrimi Gjerman, po edhe qëndrimi kancelarës Merkel. Mua gjiri si e pat vizitën dhe mesajet, pak të nga pala Kosovare, sepse ende nuk ka një qëndrim të Gjermanisë. Po, ishte padyshim një vizit jashtëzakonisht e rëndësishme, posaçërisht për faktin se ndodh pas Berlinit edhe para Parisit, pra edhe me intensifikimin e rolit të Gjermanisë, kjo është një vizit e cila e përforcon interesimin e Gjermanisë për një pjesëmarrje shumë më të madhe në etapën e fundit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Unë mendoj se ishte një test për kryeministrin Haradinaj, për mundësinë e ndryshimit të qëndrimit të tij për taksën, sepse nëse nuk hiqet taksa, mendoj se nuk ka kuptim as samiti i Parisit. Pra, nëse përsëritet një Berlin i cili ishte i dytë, pra nëse i cili ishte një dështim, dhe nëse prap kemi lutje të presidentit Merkel dhe presidentit Macron dhe kancelarës Merkel ndaj kryeministrit Haradinaj dhe kemi mungesë lëshimi pe nga ana e kryeministit kosovar, atëherë kjo nuk ka kufra kuptimi, pra nuk mendoj se Macron dhe Merkel dëshirojnë që prap të ta vendosin veten në pozitë të tillë siç ishin në Berlin dhe ky ishte një filter për edhe për Paris. Pra unë e shoh kështu sepse nëse është e vërtetë ajo që tha kryeministri Haradinaj, pra që nuk ka asnjë ndryshim të qëndrimit sa i përket heqjes së taksës, atëherë unë mendoj se është shumë real opsioni i anulimit të takimit në Paris, sepse po them nuk shoh kuptim që të përsëritet gjithajo çka ka ndodhur në Berlin me këto pozicione do të ketë vetëm përsëritje të Berlinit. Mirë, ai ta marrin pak qëndrimin e Gjermanisë dhe çfarë po ndodh, si është raportuar nëpër mediat të Gjermanisë. Do të lidhem drejt për së drejti me gazetarin dhe korrespondentin shumë vjeçar të Deutsche Welle, zotin Bahri Cani, për të marrë informata, detajet hollësishme. Zoti Cani, faleminderit shumë që jeni me neve këtu drejt për së drejti në Infomagazin. Është nësi, si gjithmonë, po kemi rastin. Po shpresoj që edhe toni është në rregull, le të ma konfirmojë regjia në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Cani, si është interpretuar dhe si është parë nga mediat fillimisht gjermane vizita e zotit Haradinaj në Berlin dhe takimi që është zhvilluar me kancelaren Angela Merkel? Në mediat gjermane, në fakt, kushtim ka pasur disa shkrime shumë serioze këto 2-3 ditët e fundit, se pari në Neue Zürcher Zeitung e kam fjalet pra për mediat gjermane ofuese, pastaj edhe në Bild ka pasur, mirë po, ka pasur një pjesë për Kosovë, një pjesë për Shqipëri. Ajo që është më rëndësi dhe bashkëbisedues si tuaj edhe e thanë paka shumë, është që zoti Haradinaj e shprit vërtet në nivelin më të lartë të mundshëm si burë shtetas dhe si një, do më thënë, është respektuar Kosova në këtë rast në nivelin më të lartë. Kancelaria Gjermane Angela Merkel dhe Ramush Haradinaj kanë pasur një takim të përzemërt, si shihet edhe nga fotografitë, mirë po natyrisht që temat nuk janë as pak të lehta, sepse momenti është vërtet tepër i rëndë për të dyja palët, pra edhe për Gjermaninë, edhe për Kosovën, sepse Gjermania de facto është momentalisht vendi i cili me së bashku me Francën po përpiqet ta shtyjë përpara procesin, ndërkohë që Kosova është në një moment kur duhet të vendosë se në çfarë forme do të shkojë dialogu përpara. Mirë, nuk kemi patur ende një verzion të kancelarës gjermane ose të institucionit, qeverisë gjermane përsa i takon takimit. Këtu u fol
pak a shumë në panelin që po e zhvillojmë në infomagazin për qëllimet e mundshme. Cile mendoni se është ju, zoti Cani, ai krye fjala e këtij takimi, është si një lloj parapërgatitje për atë që pritet ndodh në samitin e Parisit, apo është një tentativë e Gjermanisë zyrtare për të vepruar ose me një varforme për të ndikuar karshi qëndrimit të qeverisë Kosovës përsa i takon taksës që e ka blokuar procesin e dialogut? Të dyja janë, të dyja janë. Është edhe para përgatitje për Parisin, sepse Artani e tha shumë mirë që Parisi vërtet duhet përgatitet më mirë se Berlini, dhe e dyta është natyrisht për raportet bilaterale dhe raportet mes Kosovës dhe Gjermanisë. Ajo që është me rëndësi, domethënë, është vërtet që Gjermania është e interesuar që dialogu të lëvizë përpara, sepse Gjermania nuk është e interesuar që thjesht të kthehemi në fazën e tendosjeve e një konflikti të ngrirë mes Kosovës dhe Serbisë, e ky konflikt po futet gjithë në një shkallë gjithnjë e më të rrezikshme, ku nuk mund të përjashtohen madje as edhe incidentet të pakte në veri të Kosovës. Prandaj Gjermania është natyrisht e interesuar që kjo gjë të lëvizë përpara. Domethënë, para përgatitja e dialogut është vërtet shumë e rëndësishme, sepse kancelaria Merkel dhe presidenti Macron nuk janë të interesuar që të shkojnë atje dhe të bisedojnë, pinë kafe së bashku me Vučićin, Thaçin, Haradinaj dhe të tjerët, por ata duan që procesi të lëvizë përpara. Nuk është intenca e Francës dhe e Gjermanisë që ata të jenë ndërmjetësuesit në këtë proces. Intenca është që Bashkimi Evropian të vazhdojë procesin, mirëpo Bashkimi Evropian në këtë moment nuk është në gjendje të vazhdojë, sepse zonja Mogherini është futur në një rrugë pak sa të gabuar së bashku me dy presidentët, dhe pa e pyetur fare opinionin, pa e njoftuar fare opinionin, kanë përmendur opsionet të cilat kanë hasur në një rezistencë shumë fuqishme, jo vetëm në Kosovë dhe në Serbi, por edhe në rajon dhe në Gjermani, Francë dhe vendet e tjera. Prandaj kjo është fazë paraprgatitore, mirëpo Parisi nuk guxon të përsëritet dhe të jetë Berlini i krit, që do të thotë se vërtet në Paris duhet të ketë hapa përpara, në qofse duan vërtet që Gjermania dhe Franca të ndërmjetësojnë në këtë proces. Çështja e fundit, liberalizimi i vizave, procesi më problematik për gjithë Kosovën. Kosova vazhdon të jetë e izoluar përderisa Gjermania në periudhën e fundit kohore sidomos e ka patur rolin e promotorit me një varforme për të bindur edhe shtete tjera në mënyrë që Kosova të deizolohet. Sot zoti Haradinaj e vendosi në spikam problemin që datat që janë vendosur më herët edhe nga vetë ai mund të mos jenë për arsye të një qëndrimi rigjid të shteteve tjera. A mund të ketë diçka konkrete për sa i takon liberalizimit? Nga kryeministri Haradinaj nuk u dha ndonjë shenjë e drejtë për drejtë sot. Kushtem, më duket që të mbeta pak bërçë të pyetja më përpashme. Do të thotë se përket palës gjermane, Gjermania nuk do të prononcohet lidhur me përbërjen e takimit të sotëm, të paktën kështu është thënë para takimit dhe me një herë mbrapa, sepse Gjermania këtë e konsideron si një bashkëbisedim në përgatitje të takimeve të ardhshme dhe natyrisht në forcimin e raporteve me Kosovën. Sa i përket liberalizimit të vizave, më duket që kryeministri Haradinaj është ngutur pak kur ka ardhur në Kosovë dhe me triumfalizëm ka deklaruar se viza do të hiqet. Gjermania fakt është që është për heqjen e vizave, për liberalizimin e vizave. Mirë po, ti e the shumë mirë që Gjermania nuk është e vetmja e cila pyetet në këtë proces. Për këtë proces duhet të arrihet një numër i caktuar i vendeve të cilat do të mbështesin këtë. Për këtë proces duhet së pari që çështja të vihet në rendite. E ky është në fakt problemi më i madh, sepse në momentin kur vihet në rendite, besoj që vërtet ekzistojnë votat për heqjen e vizave. Kjo mund të ndodhë diku në shtator tetor kur Finlanda të marr kryesinë e radhës së Bashkimit Evropian. Prandaj në këtë moment nuk pritet definitivisht që të vendoset në rendite. Ajo që është më rëndësi është që në takimin e sotme dhe në këto takime dje dhe sot në fakt, sepse nuk është vetëm zoti Haradinaj në Berlin, por ka edhe shumë politikanë të tjerë, është arritur marrëveshje në fakt që të krijohen grupet punës, dhe këto grupet punës duhet të shqyrtojnë të gjitha mundësitë për përmirësimin e çështjeve teknike, siç thuhet, për liberalizimin e vizave, sepse ky është një proces shumë i rëndësishëm nga i cili natyrisht preket edhe Gjermania. Pra, që të jem pak më i saktë, në këtë moment nuk pritet liberalizimi i vizave, shpresojmë diku nga shtatori tetori që do të vinë ndonjë lajm pozitiv e liberalizimi i vizave, me siguri që nuk do të ndodh para 1 janarit ose të paktën fillim të vitit të ardhshëm. Pati një reagim, zotit Tahirit, lutëm qëndro me neve, zotit Cani, në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zotit Tahiri, urdhënoni. Fillimisht për këtë temën e fundit që e ngriti zotit Cani, sa i përket grupeve punuese, në fakt, kjo po bjen në ndesh edhe me qëndrimin e zotit Cani që Berlini ka qenë dështim. Në fakt, Berlini nuk ka qenë dështim, po Berlini ka qenë një ndër takimet më të suksesshme
që i ka pas kryeministri i Kosovës në prezencë të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Pse? Në atakim, në radhë parë është varros ideja e shkëmbimit territorëve. Dhe mas atij takimi ju e dini deklaratën e prezidentit Vučić, i cili tha se ideja ime për shkëmbim territoreve realisht ka ra për shkak se në të Berlin nga kancelaria Merkel kjo u vërtetua dhe u konfirmua. E para, e dyta, do të ishte ai takim që e krijoi mundësinë e takimit me ministrin e punëve të brendshme të Gjermanisë, në të cilin takim është vërtetuar ministrit punëve të brendshme të Gjermanisë sa i përket liberalizimit vizave dhe një, jo vetëm kësaj, po sa i përket themelimit të grupeve punuese të cilat janë themeluar më një herë mas takimit, domethënë 4 ditë mas takimit Berlinit është themeluar. Pra ky është efekti i dytë i takimit Berlinit. Ju lutem nëse dikush shpret që do të pati një deklarim drejt për drejt sot nga kryeministri Haradinaj, i cili tha se edhe shtatori tetori mund të jetë data jo optimale në këtë. Mund ta ripërsërisim atë. Nuk tha data optimale, tha për është një procedurë, tha është një procedurë e cila duhet të nënshtrohet me gjithë për të futur në agjendë çështja e liberalizimit të vizave pasi që e kemi po në Gjermani. Kështu e tha. Dhe e tha që e kemi një problem për shkak se për Shqipërinë ka kërkesa që të revokohet vendimi për liberalizim përderisa për Kosovën pe lupim. Po kërkojmë me hy. Pra jemi në procedurën, do të më bë punë për me i futur në agjendë për shkak se kushtet janë përmbush, shteti më i madh, shteti mik Gjermani ka punë dhe në votimin që do ndodhë të gjitha predispozita të regojnë që vendimi do tjetë pro. Me u këthyte takimi Parisit, ju lutëm. Po, se imi nxerëm dy temat një të nko. Se cili prej nesh, mos tëmë se cili analista, po se cili zyrtar publik, serios, që mendon që Parisit do të zgjidhë problemin e Kosovës me Serbi nga bënë shumë. Unë e shë takimin Paris si një legjitimim i pozicionit të Kosovës dhe delegacionit Kosovës për dialog, kashi Serbisë, si legjitimim i angazhimit të drejt për drejt të dy presidentve, si rjedhoj e dështimit total të dialogut të zonjës Mogherini, dhe si një, po thëmë, triumf i kërkesës e kamotshme të kryeministit Haradinaj, që Angela Merkel dhe Gjermania të kenë një angazhim të drejt për drejt. Ne atje nuk po shkojmë me pikafe, ju lutëm, po ne atje po shkojmë me të gjithë liderët politik, me platformën politike, me i dhonë pozicionet të tyre. Dhe unë e shoh, e thëmë me përgjithësi të plot, unë e shoh Parisin si një parafrim i njohjes së Serbisë të Kosovës. Kështu e shoh unë. Zotit Sani? Okej, do më thënë, kam përshtypjen që po flasim për të njëjtat gjëra vetëm me gjuhë të ndryshme. Jo, zoti Tahira e ka plotësisht me drejtë kur thotë që ka qenë një prej sukseseve më të mëdha të zotit Haradinaj. Unë mendoj që takimi i sotëm ka qenë një sukses edhe më i madh, sepse vërtet zonja Merkel në kohën kur Gjermania gjendet në një krizë tepër të thellë politike, madje kërcënon edhe me shkatrimin e koalicionit qeveritar, ka gjetur kohë dhe ka pritur kohë me kohë, domethënë për më shumë se një orë kryeministrin e Kosovës. Në kohën kur domethënë gjithë Gjermania në fakt nuk e di se çfarë do të ndodhë deri në shtator tetor. Kur e them unë dështimi i Paris i Berlinit, e them nga kuptimi i palës gjermane, jo nga kuptimi i palës kosovare, sepse pala gjermane është e interesuar që sa më parë palët të ulen në bisedën e dialogut dhe të vazhdojnë dialogun. Sa i përket palës kosovare, zotit Tahiri, ju shumë mirë e dini që njëra palë konsideron se është një sukses tepër i madh, ndërsa pala tjetër e ka quajtur një dështim total. Prandaj unë i referohem gjithmonë palës gjermane se cilat janë qëndrimet e palës gjermane. Natyrisht që Gjermania nuk është e interesuar që të futet në një lloj ndërmjetësimi me Francën së bashku. Gjermania po përpiqet ta përgatisë terrenin që Bashkimi Evropian ta vazhdojë ndërmjetësimin sepse Bashkimi Evropian i takon çështja e zgjidhjes së domethënë zgjidhja e çështjes së Kosovës. Prandaj kam përshtypjen se po flasim me një gjuhë për dy probleme të ndryshme. Nuk themun që Berlini ka qenë dështim total, mirë po ka qenë dështim kuptimin që Gjermania është e interesuar që gjërat lëvizin përpara. Prandaj edhe shpresoj shumë që Parisi do të jetë një shtytje shumë serioze, me siguri që problemet aty nuk do të zgjidhen përfundimisht. Mirë po do të jetë një shtytje serioze që palët të ulet në tavolinën e bisedimeve. Me heqjen e taksës, pa heqjen e taksës, pa pezullimin, me pezullimin është një problem i vogël, sepse nëse nuk arrihet një sukses aty,
atëherë do të kemi një shpërthim të krizës ose të them një përshkallëzim të krizës, sepse edhe pala serbe ka paralajmëruar se do të ndërmarr hapa të tjerë kundër Kosovës, ndërkohë që Kosova me siguri që do të kundërpërgjigjet, e kjo natyrisht nuk është as në interesin e Gjermanisë, as në interesin e Francës dhe të dy palëve, pra Serbisë dhe Kosovës. Dhe më agjiri, çfarë mund të presim në Paris, në lidhur nga kjo situatë e krijuar edhe nga mesazhet e sotme të Berlinit zyrtar? Po kushtrim këtu janë dy gjëra. E para është a dëshirohet që të vazhdohet dialogu, e dyta është a dëshirohet që të mos vazhdohet. Pra nëse dëshirohet që të vazhdohet dialogu, atëherë është një unifikim i faktorëve kryesor, edhe i Amerikës, edhe i Gjermanisë, edhe i Francës, që të largohet taksa. Pra, sepse taksa konsiderohet prej tyre si një blokuese e dialogut. Pra, si një kështu si një goditje simbolike jashtëzakonisht e madhe e Kosovës ndaj Serbisë, të cilën Serbia nuk është në gjendje ta gëlltit. Nëse bllokohet dialogu, bllokohet edhe Gjermania, bllokohet edhe Franca, bllokohet edhe Amerika. Pra nëse bllokohet dialogu, as këto superfuqi nuk kanë mundësi që të ndikojnë në dialog, sepse pra ai është i bllokuar dhe nuk ka asnjë mundësi të ecjes përpara. Pra unë këtu e shoh më shumë është një interes të palëve që të arrijnë një marrëveshje sa i përket taksit, sepse unë nuk besoj që 99% nuk besoj që Serbia mund ta vazhdojë dialogun me këtë taksë, sepse do të ishte një goditje për vetë, goditje morale, goditje imazhit për presidentin Vučić që ta bënte këtë gjë. Pra ekziston vetëm një mundësi që të anashkalohet politikisht kryeministri Haradinaj. Pra nëse krijohet ndonjë formulë e re që ta zënë të jenë vetëm presidentet ose diçka e tillë, pra që të anashkalohet prezenca e kryeministit Haradinaj dhe fuqia e tij në këto samite, atëherë kjo është një bisedë, një temë tjetër, nëse kryeministri Vučić është në gjendje ta pranoj këtë gjë. Mirë po, presidenti Vučić. Mirë po, me këmbgulsinë e kryeministit Haradinaj, unë nuk besoj se, po them, do të përsëri tash këtu u diskutua edhe nga zotit Ari edhe nga zotit Cani për çështjen a ka dështuar apo jo. Unë mendoj se ideja e samitit të Berlinit ka qenë për afrimi i palëve për mundësinë e zhvillimit të dialogut dhe të gjetjes së marrëveshjes finale. Nëse kjo nuk është arritur atëherë, kjo pra unë mendoj se nuk ka pas sukses. Njëjtë do të ndodhë edhe në Paris. Pra ne mund ta shikojmë nga këndvështrimi ynë, siç e bëri zoti Tahir, ajo është kënd rregull, mirë po në total. Pra nëse e shikojmë nga këndvështrimi i ecurisë së dialogut, kjo në kupton dështim, sepse nuk ka pas asnjë bile ka ndikuar, siç e tha zoti Cani, ka ndikuar edhe në energjizimin e diskurseve nacionaliste, posaçërisht ta zëm nga kryeministja Brnabić dhe pra ashpërsimin e gjuhës në këtë periudhë kur po shihet kjo bllokadë. Pra kjo bllokadë ju ka mundësuar edhe elementëve nacionalist, ta zëm edhe Daçicit edhe Brnabićit që dalin sipërfaqe. Mirë, unë po e falenderoj zotin Cane që ishte me neve në lidhjen e drejtë për drejtë. Zoti Sani, ishte shumë kënaqësi që ju kishim bashkë. Lejo vetëm një diskurs shumë i vogël, shumë i shkurt. Nëse më lejohet vetëm shkurt. Lutem. Zoti Haradinaj dhe delegacioni i Parlamentit të Kosovës nuk mund ta anashkalohen. Dhe këtë të gjithë ata që mendojnë se mund të zgjidhet problemi pa zotin Haradinaj dhe pa delegacionin e Parlamentit të Kosovës e dobësojnë palën kosovare. Prandaj unë besoj që me zotin Haradinaj duhet gjetur mundësi. Ekzistojnë edhe disa modele tjera të cilat po dëgjohen të paktën tu në opinionin gjerman, që mund të ketë eventualisht ndonjë zgjidhje që të bisedohet për shembull për çështjen e taksës së bashku me delegacionat, që ky problem ta gjejë ndonjë farzgjidhje tjetër përveç pezullimit dhe përveç heqjes së taksës. Mirë po, unë besoj që vërtet zoti Haradinaj, delegacioni i Parlamentit të Kosovës dhe presidenti tha që do të bënin shumë mirë Kosovës nëse ulen së bashku dhe gjejnë një model se si duhet zhvilluar bisedimet dhe jo që njëri të flasë për patkojnë e tjetëri për thumbin, sepse kjo në vërtet nuk i shkon në favor as Kosovës, mirë po as Gjermanisë dhe Francës, sepse këto dy vende shumë vështirë do të aketë Kosova dhe Serbia të dyja, pra që t'i bëjnë së bashku dhe që të ndërmjetësojnë në një nivel kaq të lartë. Nëse dikush preson se do vijë dikush tjetër, se zoti Trump do vijë dhe do ndërmjetësojë, ka shumë gabim. Do shohim se çfarë do të ndodhë. Zoti Cani, faleminderit edhe një herë që ishit me neve në lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit.
ishim bashkë me Bahri Canin, gazetarin dhe korrespondentin shumë vjeçar të Deutsche Welles në Gjermani, po flasim për vizitën që është zhvilluar nga kryeministri i vendit Ramush Haradinaj, që po vazhdon të zhvilluar takimi që është zhvilluar me kancelaren gjermane Angela Merkel dhe rezultatet e këtij takimi para samitit të Parisit kur pritet mbledhet delegacionet e Kosovës dhe të Serbisë. Por nuk është vetëm zoti Haradinaj që është pozicionuar për taksën, është edhe zoti Thaçi së fundmi që e bën një gjë të tillë, zoti Tahiri. Jo, ndoshta vetë suksesi i zotit Haradinaj këjo apo si? Do, unë kisha pas qofse ka mundësi vetëm 2-3 tema me u lidh pak. Mendoj që zoti Cani i ngriti 2-3 çështje që janë shumë të rëndësishme. E para foli për tregimin, do të thotë për pozicionin e Gjermanisë dhe tregimin e Kosovës. Ajo që ka ndodhur në Berlin, dhe ajo që ka ndodhur me konsistencën tonë dhe në këtë rast me konsistencën e kryeministrit Haradinaj në raport me pozicionin e Kosovës si me takë, si me ushtri, është që ne kemi arrit që edhe në Berlin, mirë po edhe në Bruxelles, ta mposhtim një tregim, një narrativ që Serbia përgjatë muajve ka bërë për Kosovën. Dhe ajo është? Dhe ajo është që narrativi i Kosovës është që dialogu duhet ndodhë pa kushte, pa kushtime. Por derisa përgjatë gjithë kohës Serbia ka folë për kushte, tani më, Serbia e ka kusht një vendim që është plotësisht sovran, që është plotësisht i brendshëm, dhe i cili buron prej vetë Kosovës. Aja që ka ndodhë për gjatë viteve, është që në dialogun në Bruxelles, krejt vendimet sovrane, pra sovranitetin e vendimarjes së qeverisë, dhe të institucionet e Kosovës, ne kemi bartë në tavolinën Bruxelles, tek pala sërbe dhe Bruxellit, për gjithë shka që ka qenë e mrendshme. Dhe këto vendime, në një forma po tjetër, e kanë eduku, jo vetëm Serbinë, mirë po edhe të tjerët, se ne mund të marim vendime tona që kanë konsekuenca edhe për gjendjen e mbrendshme, po ashtu kanë edhe konsekuenca për marrëdhëniet bilaterale, rajonale dhe ndërkombëtare. Pra në konceptin e marrëdhënieve ndërkombëtare, ne kemi ndërtu një, jo kauz, po një narrativ, një tregim tonin, i cili pak a shumë është duke u pa, në tëtë fillimisht të shpame një skepticizm të madh, unë kam qenë në takime, e di çfarë presione ka pas kryeministri Haradinaj, pastaj kanë fillu me ndu dhe pastaj tash, do tëtë, jemi në një situatë kur dialogu duhet të ndodhë pa kushte. Pra unë me u lidhë me... Disa... Pa kushte, po dhe kemi në zotin Thaçi që insiston të një takës, po thotë se taksa nuk mund negociohet për liberalizim të shqoni. Pra... Dhe këtë si duket ja drejton zotit Haradinaj. Me u lidhë pak me këtë temë, e tha zotit Cani shumë mirë, tha dikush për patkojnë, dikush për thumbjen. Unë ju thëmë kështu, juve dhe publikut të Kosovës, që po të kishim pas prej filimit një qëndrim të sakt, të përbasht, pa lëvedhshëm, Kosova do të ishte në pozicion tjetër. Dhe ne u dasht, rallë par kërë ministri, por edhe ekipit që ka shkru me dhjetra letra spjeguse për këtë vendimarsim, që kjo taks nuk është kunder Serbis, e asë nuk është kunder askujt. Kjo është një vendim me ja tregu vendin Serbisë, që nuk mund të ta shfrytëzoj tregun e Kosovës, sin borshqet bops, për gjatë gjithë kohës, dhe me ato pare të blej armatim në Rusi, të shkon të flet kunder antarësimi tonë Interpol, të punon lëboj në të reqen e njohës dhe të ulem ja petë sikur që s'ka ndodha asgjë. Dhe kjo, do më thonë, këtu buron, do më thonë, është veprimi politikë, mi po të njëjtën kohë buron jo prej arrogancës, pra nuk kënë, asë njëherë nësë kemi vendosë tasë për arrogancës. Bistë e kësuazende janë duke e kundërshuar, nga nga tjetën, të tjetën, po. Mendoj që i të ngriti dy tema që janë të rëndësishme. Foli për, do më thonë, zotë i Magjeli, foli për dy qështë që janë shumë të rëndësishme. Para, foli si të vazhdojmë me dialogën, pra që është pyqje shumë legjitime, zotë i Magjeli. E para, konsistenca e spektit politikë, karshi vendimeve që i merë Kosova, pa marë parasysh cili lidera, cili politik, e sforcon Kosovën në këtë tavolinë, dhe unë e shoh Parisin si një parafrim të njohjes së një realitetit të ri në Kosovë. Dhe në këtë kuptim, unë mendoj që ne veç ka nuk bën me ndodhë, dhe më thonë, ne duhet që në asnjë moment mos më undo doktrinës dhe tregimi se ne jemi për dialog, se nuk jemi për luftë, po jemi dialog pa kushte. Ata na kanë vendosur kushte, po në hiçet taksën dashme fol. Po s'pe je kom taksën. Çe ku jemi?
Asata, ose Serbia. Si janë vetëm ata duke thënë, është edhe BE-ja, është edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga ana tjetër, zoti Muaxhiri, zoti Haradinaj në themelimin ose në krijimin e kësaj këtij koalicioni qeveritar, pa thënë se dialogu do të jetë çështje që do t'i takoj presidentit të vendit Hashim Thaçi, teksa unë do të merrem me detyrat të shtëpisë. Tani më duket zoti Haradinaj i pozicionuar lart tek menaxhimi i dialogut në funksion të kauzës ose të planit që e ka ngritur vet ai në këtë aktualisht kur po flasim edhe para samitit të Parisit. Si e shihni këtë? Po shumë gjetje kreative zoti Sadiku, sepse ose zoti Haradinaj mendon se i ka kryer gjitha punët të shtëpisë dhe tani i ka mbetur ato të qarshisë, ose e ka ndryshuar mendje, sepse ndoshta edhe për shkak të prioriteteve. Ajo që është, unë pajtohem me zotin Tahiri sa i përket dialogut, sepse dialogu deri më tani ka qenë i dështuar edhe ka pas shumë plokështi edhe shumë momente ku Kosova ka humbur shumë, ndërsa Serbia ka përfituar. Po sigurisht se i përket hapjes së kapitujve për Serbinë, ndërsa për Kosovën nuk është bërë as liberalizimi që ka qenë një minimum. Mirë po, problemi me taksën është te njohja. Pra, sepse njohja, unë mendoj se jo vetëm që nuk mund të arrijë, mirë po, as në atë marrëveshje finale, unë nuk besoj se do të nëse arrihet, do t'jetë shumë problematike, pra janë përmendë edhe modelet e dy Gjermanive, dhe do t'jetë e nënkuptuar. Pra unë nuk mendoj se një president i Serbisë do t'a nënshkruaj një dokument ku do të thotë në mënyrë decidive se Kosova më nuk është pjesë e Serbisë, pra sepse ai do të hynte në histori si tradhtar. Mirë, po do të gjendet ndonjë formulim, ndonjë eufemizëm, e cila do ta thotë njëjtën gjë, por jo në këtë jo në formë drejtpër drejt. Kështu që unë këtu është shoh problemin me taksën, sepse nëse kushti është njohja, është mendoj se është e pamundur që të arrijet njohja në këtë mënyrë. Në anën tjetër, po them, dialogu i ka bllokuar edhe fuqinë e Amerikës, edhe të Gjermanisë, të Francës, pra të alatëve tonë, sepse taksa është, unë mendoj se për taksën kemi folë shumë, edhe tepër, mirë, po unë mendoj se ndoshta një gjë që do duhet të kishte qenë prej fillimit ishte që taksa të kishte një lloj afatizimi në mënyrë që të testohet Serbia. Pra, sikur të thuaj në fillim, shikoni, 6 muaj do të jetë kjo taks. Në pastaj do të jetë një javë do të largohemi. Nëse nuk largohen bllokadat ose nëse Serbia vazhdon me të njëjtën gjuhë, prap do të rivendoset taksa. Pra, unë mendoj se kjo është problemi me taksën, është se është kjo po konsiderohet edhe prej alatëve, edhe prej tazëm, edhe prej letrës së presidentit Trump ku përmend largimi i barrierave që e pengojnë dialogun, që ishte një fjalë tjetër për taksën. Pra, ky është problemi, sepse nëse kryeministri Haradinaj i gjen një alternativ, një modalitet bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bashkë me BE-n, në mënyrë që ta riformatizoj taksën, atëherë unë mendoj se kjo do të ishte një fitore e madhe për vetë kryeministrin Haradinaj, qoftë pra se i përket afatizimit, qoftë se i përket ndonjë gjetje ose ndonjë mënyrë tjetër. Mirë, po në këtë mënyrë, po nëse kryeministri Haradinaj vazhdimisht thotë nuk do të heqse taksa, ndërsa ky konsiderohet si kusht, atëherë unë e shoh të pamundur zhvillimin e dialogut dhe rrjedhimisht edhe fuqizimin e Amerikës edhe të BE-s në Ballkan. Një takim të rënd se presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se do ta ketë mbase me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, kur do të jenë bashkë me një konferencë ndërkombëtare që pritet të zhvillohet në Bratislavë. Presidenti Thaçi është adresuar për mediat para nisjes së këtij takimi. Le ta ndjekim kronikën. Para se të marrë rrugë për në Slovaki, thiri konferencë për gazetarë në aeroportin Adem Jashari. Presidenti i vendit Hashim Thaçi këtu shpalosi qëllimin e pjesëmarrjes së tij në forumin e 14 organizatës ndërkombëtare për siguri globale. Do të prezantoj të arritrat e shtetit tonë në prag të 20 vjetorit të lirisë, 19 vjetorit të pavarësisë dhe hapjes së kapitullit konkret të rëndësishëm për integrimin në NATO dhe Bashkim Evropian.
Ngjashëm, sikur se homologu i tij serb Aleksandar Vučić, edhe i pari shtetit kosovar mohoi që do të ketë takim sy me sy me të. Në këtë forum pasnjëherë nuk ka qenë planifikuar që të ndodhë takim i veçantë mes dy presidentëve të dy shteteve sovrane, pra Kosovës dhe Serbisë. Është planifikuar në agjendën e forumit, që është agjendë zyrtare dhe është publike, është transparente, një mundësi e debatit prej panelistëve si presidente vendeve tona. Por, sido që tjetë, përballjen me Vučićin në Bratislav e konsideron të zorshme. Do tjetë një debati jo i lehtë edhe me presidentin ashtu si që është planifikuar aktualisht atë Serbisë Vučić. Ndërkaq sa i përket dialogut të bllokuar në mes Kosovës e Serbisë, kreu i shtetit thotë që është për vazhdimin e këtij procesi, por pa kushtëzime. Do të rrethëksojmë qartë se dialogu Kosovë-Serbi duhet vazhdohet i pa kushtëzuar, me synim që të përmbyllet ky proces historik, jo i lehtë, shumë i rëndë. Tha që i deklaroj se pjesëmarrjen e tij në këtë konferencë do të shfrytëzoj në lobimin e njohjes së Kosovës si shtet edhe nga 5 shtetet antare të Bashkimit Evropian, përfshirë edhe Slovakinë. Kjo krahas kërkesës për heqjen e vizave për kosovarët e vazhdimin e mbetjes së taksës në fuqi ndaj mallrave serbe e bosnjake deri në njohjen e mbetësisë së shtetit nga këto vende. Gjitha këto zhvillime po ndodhin në para samitit të Parisit, të që pritet të jetë në krejt në fillim të korrikut. A mundet që në korrik, hipotetikisht, po ju pyet zoti Tahiri, tha që Haradinaj të bëhen bashkë atje, përse e takon një drejtimi për dialogun dhe për të kërkuar diçka të përbashkët? Mendoj që në vazhdimësi kemi parë të ndarë. Kjo ndarja dhe pozicionit të ndryshme padyshim që kanë dëmtu seriozisht pozicionin e Kosovës në karshi Serbisë dhe karshi dialogut. Tash si po shihet janë tu u parafru disa qëndrime, pa deklaratën e presidentit thosë që dëgjova tash për taksën, mirë po besoj që është me rëndësi që në një temë të jemi bashkë dhe ajo është marrveshja gjithë përfshirëse e njohur ndërkombëtarisht për njohjen e Kosovës dhe në këtë janë bashkë. Tash në këtë temë do të duhet që në mund të kornizohen dhe të shfrytëzohet takimi i Parisit për realisht për afrimin e njohjes së Serbisë për Kosovën. Unë i shoh këto, nuk komunikojnë fare, nuk takohen fare, kanë qëndrimet krejtësisht kundërta, goditen në mënyrë drejtë për drejtë për studio televizive dhe kështu ka mos. Disa herë, po shiqoni unë kështu kur pyesin nganjëherë edhe miqtë e shokët. Edhe në parlament kur ka debate trona dhe kur hyma një mbrapa parlament, unë e shoh çfarë debati i relaksumës mes deputetëve. Në politikë to ndodhen, po ajo çka do të duhet të ndodhë është që në aspektin formal, në aspektin e pozicionit shtetëror, të kemi një pozicion dhe një pozicion i përbasht është arritja e njohjes nga Serbia për Kosovën dhe një marrëveshje gjithë përfshirëse e njohur ndërkombëtarisht që do të shtynte të përpara Serbinë dhe Kosovën, thënë drejtën. Nuk di sa, po shoh pak debat për pozicionin e Serbisë në procesin e integrimit evropian. Shumë pak po ndëgjoj, po nëse e shihni ju kapitullin 35, që trajton procesin e integrimit të Serbisë. Serbia nuk mund të ecë përpara, nuk mund të as antarësohet, as të ecë as përpara dhe të merr asnjë privilegj, asnjë fond pa e ndrejtë marrëdhëniet ndërkufitare, në këtë rast ndërfshirësore me Kosovën. E ka para kusht, absolutisht, në largu prej kushtetus, nuk ka mundësi për shkak se nuk ka shtet i BE-s. Edhe pse Serbia me kalimin e kohës zotit Tahiri, që t'jemi sinqert, është toleruar shumë. Jo, është toleruar shumë. Në raport me Kosovën është toleruar shumë. Ka patur edhe kushte edhe më të vështira që kanë kaluar ashtu si më lehtë. Jo, disa situata hipotetike. E para, do të thotë, shtetet antare të BE-s nuk do të marrin asnjë problem, asnjë konflikt, nuk do ta bartin në antarësitë vetën. Edhe në këtë kuptim, po të ishte edhe ku dion edhe Rusia antare e BE-s, nuk do ta merrte për shkak se aty vendimet janë me konsenzus. Kështu që nuk duhet me i pa këto procese të ndara, në fakt janë kogja bashkë, atë sa neve na konvenon në të liberalizimi, ecja për para, po ashtu i konvenon një shteti, si që është Serbia, me ecë për para. Dhe në këtë kuptim, nuk duhet, na duhet me pa taksën kushtimisht si një problem. Mirë po taksën
Serbia ka edhe mundësi, vetë presidenti Vučić ka edhe mundësi për shkak se po flasim për një treg shumë të madh dhe po flasim për një popullat që përgjat ka konsumuar produkte. Për taksin do duat të ndërlidhet një element shumë tjetër, po natyrisht shumë të rëndësishëm që është pjesë e lojës kur flasim për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kishte një delegacion i gjitha subjekteve politike nga kuvendi i Kosovës, zoti Tahiri, zoti Muaxhiri, që ka vizituar Luginën e Preshevës, ka vizituar edhe Medvegjën, janë parë aty dhe janë deklaruar bashkë me përfaqësuesit politik të shqiptarëve që jetojnë në pjesën jugore të Serbisë, një pjesë që është përmendur shpesh tani së fundmi në këtë fazë të fundit, nëse i referohem kështu, për të tregon gjetjes një zgjidhje të mundshme edhe për korrigjim kufish. Çfarë thon deputetët dhe leadershipi i Preshevës në këtë vizitë? Gazetari Halil Berisha e ka përcjellur këtë vizitë, ai sapo është kthyer nga Preshevë, do dua nga një koment edhe nga mysafirët e mi, zoti Muaxhiri dhe zoti Tahiri, me njerë pasit i ndjekim deklarimet e tyre. Çfarë thonë ata si kanë ndikuar të shqiptarët e Luginës Preshevës, çështja e taksës e vendosur nga ana e Kosovës në raport me Serbinë? Popullata dhe ne vetë politikanët dëshirojnë që t'jemi pjesë e Republikës së Kosovës. Ne e kemi kontekstualizu këtë dëshirë dhe këtë emocion në përmet asaj që kemi thonë tre kushe vetëm do në të plëcojnë. Një, mos parcializimi i Luginës së Preshevës, Bojanovci jo, Preshevë po, ose Gjimës së Preshevës po, Gjimës së Bojanovci po, Gjimës së jo. Jo, ose shkojmë komplet me Republikën e Kosovës, ose në besni komplet ku jemi. Dë, shkëmbimi teritorë, që në janë pytje me neve, nuk keme nevojnë në shkëmbu të shkatë së në është jonja. Veriu i Kosovës është jonja. Taksa, biznesët tonë, i ka dëmtuar. Ekonomina për zhvillimit të së në kemi njësë në vitin e kaluar, e ka dëmtuar. Edhe pse e kemi përshëndetur politikisht, konkretisht në teren, në ka dëmtuar. E fondi komptari, zërë dëretetit, kështë në qëra janë para spesha e taksës, në rëndet ati kështë në mëjtën të subvencionojnë bizneset tonë. Kërkeset të cilët i për ashtruun kryetari bashme statin ti për neve që në të përqelëm në kumbanë në Kosovës, të ingrisim për qeshtën e statusit Kosovës edhe bisedimeve atje. Jam disa kërkesat që jenë të arsyshme dhe që kemi në mundësi, është një nga kërkesat e shtetsisë të qytetarëve shqiptarë që jenë atje nga kjo anë që ata janë pa një status të zgjidhur, janë qeshtet e diplomave po ashtu që jenë të pa zgjidhura, ka dhe qeshtet e letrën njoftimeve dhe patent shofera po ashtu, është bisedullë për taksën. Po kthehemi të brengosër për shkak të mungesës së progresit gjatë 4 viteve të fundit, kur ne pjesë e jona ishte këtu në Luginë, dhe madje jo vetëm për shkak të mungesës së progresit, por edhe për shkak të prapakthimit në disa fusha shumë të rëndësishme. Problemet e njëjta si para 4 viteve është mungesa e teksteve shkollore, mungesa e njohjes së diplomave, kushtet e punës në përshkolla. Një pjesë e deklarimeve, sepse na shkoi uji teksa po dëgjonim me vëmendje gjithë këto qendrime të shpalosura nga Lugina e Preshevës. Një kronikë do ta ndjekim gjithsesi në edicionin e orës 20. Taksa i ka dëmtuar pavarësisht se është përshëndetur shqiptarët e Luginës së Preshevës, teksa deputetët shfaqën shqetësimin dhe brengën e tyre për gjendjen në cilën janë ata. Po për fat keq Lugina e Preshevës sërish është duke u shndruar në një kartmonedh politike, sepse edhe ato që thot presidenti Thaçi, pra e ka krijuar një entuziazëm të pabazuar për bashkimin e lehtë edhe të shpejtë të Luginës së Preshevës me Kosovën dhe i kanë nxitur ato emocionet patriotike tek ata bashkëkombastan. Prandaj edhe është ndjej edhe pak keqardhje sepse ata janë në pozitën më të rëndë, pra më të vështirë si në aspektin politik, mirë po edhe atë të perspektivës. Prandaj edhe nuk mendoj se është e ndershme, pra që vazhdimisht të luhet me emocionet e atyre njerëzve nëse nuk ka diçka konkrete në tavolinë, pra nëse nuk ka asnjë plan, asnjë premtim se një gjë e tillë do të mund ndodhë, edhe që është absurde të mendohet që Lugina e Preshevës mund të bashkohet Kosovës pa u
ofruar një pjesë tjetër e territorit, pra në idejën e presidentit Thaçi. Ndërsa sa i përket taksës, po, është kjo është e pritshme sepse plus shumë biznese të shqiptarëve nga Lugina e Preshevës kanë pas marrëdhënie, pra kanë pas eksport në Kosovë dhe me çka kryek po donën zemër ose pjesën më të madhe, hajde s'po e quajm kryek. Edhe kështu që kjo është po është një dëm kolateral, pra ekonomik i cili është ka ndodhur për shkak të një kauze më të madhe politike dhe patriotike. E ka dëmtuar shqiptarët e Preshevës, është menduar kjo. Më herët kryeministri Aradina i sigur pati patur një kohë disa lehtësira, më pas e vendosi për gjithë, e vendosi për produktet ndërkombëtare që prodhohen në Serbi realisht. Mendoj që zoti Muaxhiri e përmbledhi shumë bukur, shumë sakt. Domthon krejt çështjen sa i përket edhe Luginës, mirë po edhe situatës, ajo që e duhet me thonë, shqiptarët ku do që janë, a janë Lugin Preshevës, a janë në Shkup, apo janë dikun tjetër, ata janë shqiptarë dhe për ta një në keq kur afektohen nga një vendim i Kosovës. Mirë po, e thash edhe më herët, po ta më dhe thash, këj vendim nuk ka të bëj me një individ, nuk ka të bëj me një biznes, nuk ka të bëj me një veprim ekonomik. Kjo ka qenë një porosie qartë, cila mendoj, edhe u kuptu drejt, edhe po kuptu drejt, edhe mendoj që do të mund ta shfrytëzojmë politikisht. Ajo që do të kisha dashur në fund të emisionit me përmbyll është që në dy çështjet madhore që un i kam mësuar për gjatë punës shumë vjeçare, edhe në politikë, po edhe punës me katër kryeministra të ndryshëm. E para, do të thotë në momentin kur je konsistent për veprimet, vendimet tuaja dhe vendimet i kitë konsultuara mirë, do të kesh shumë presion, do të kesh shumë vuajtje. Mirë po, në momentin kur ti beson drejtën tone, ajo të shpaguar. Dhe kjo është ka ndodhë me disa nga vendimet kryesore që i kemi marë këtë vit, e që nuk janë vetëm politike, po janë edhe në aspektin e reforma. E dyta... Presesh edhe pak se pos për del keq kjo punë. Nuk del keq. E kitë garantuar. Në kur s'del keq. Kjo nuk del keq. Kjo në asti moment nuk del keq. Ti e ki ndorë nesër me hjekë taksën. Qo se ka keq nesër e hjekë. Po efektet që po i kryojnë këto vendime, janë efekte politike afatgjate të cilat e kanë vendosë në binar edhe dialogun, mirë po edhe Kosovën, kashi Balkanit Perëndimor, kashi Serbisë dhe kashi vetë subjektivitetit vetë. Probleme kemi pas me marë në të kalumen vendimit. Kjo se është vendosën binar dialogu, është pak problem, për ndoshta pozicioni i Kosovës është fuqizuar në aspektin si që ju pretendoni, por se është binar dialogu, është problematik të mendohet. Binar s'ka qenë kur, po mirë, po as tani nuk është. Po në spokun në nësaj përket drejtimit, është në drejtim duhet. Do të shohim se çfarë do të ndodhë. Zoti Tahiri ishte kënaqësi që ju kisha në studio. Zoti Muaxhiri, faleminderit shumë për prezencën. Spot e publicitare, kthehemi për informacione të tjera. Qëndroni edhe me tutje me Info Magazine. Jemi rikthyer drejt për drejt. Agjencia kundër korrupsion ka publikuar deklarimin e pasurive të zyrtarëve publik. Në kronikën që do të ndjekim në vazhdim, do të fokusohemi rreth pasurive të liderëve politik në vend. Le ta ndjekim bashkë. Shtëpia prej 80.000 eurosh dhe një tokë bujqësore me vlerë edhe 100.000 euro më të lartë se ajo nuk janë më të vetmet pasuritë të paluajtshme të presidentit të Kosovës, sikur që ishin në vitin e kaluar. Kësaj liste ju shtua edhe shtëpia në të cilën Hashim Thaçi u vendosë rishtazi e që kapë vlerën e 350.000 eurove. Por i pari shtetit posedon ende më shumë të mira materiale se kaqë. Këto aja deklaroj agjensis kundër korupcion, e cila të enjtën publikoj pasurin jo vetëm të Thaçit, por të gjithë personave me poste publike. Këto figuron se presidenti pranon 33.282 euro të hyra vjetore nga paga si i pari i vendit. Keq nuk qëndron as kryeministri Ramush Haradinaj. 944.300 euro i pari i ekzekutivit ka vetëm pasurit të paluajtshme. 71.720 euro para të gatshme, derisa të hyrat vjetore të tij nga pozita e kryeministrit, qëraja dhe paga invalidore arrin në 108.877 euro. Ndërkohë që kryeparlamentari Katri Veseli nuk ka treguar se çfarë vlere kanë paluajtshmëritë e tij.
Vetëm se për dalim nga krerët tjerë të institucioneve, banesa ku jeton Veseli me familjen e që ka vlerë 97.000 euro nuk është e tij, por e bashkëshortes Violetës. Nga pagat, Veseli ka 33.870 euro, a i posedon edhe një lokal afarist prej 110.935 eurosh. Listës e personave që kanë pozita në institucionet publike e që mund të quen të pasur nuk i mungojnë as ministrat e zëvendës ministrat. Por pa dyshim se aty prinë zëvendës kryeministri Begjat Pacolli. Hiq më keq, pagat nuk i kanë as krerët e organeve të drejtësisë. Deklarimi i pasurisë për vitin 2019 nisi më 1 mars. Jemi në prag të 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës. 20 vjet më parë, bashkë me forcat e Aleancës Veriatlantike, në Kosovë kishte zbarkuar ushtarja kanadeze Sophie Bossoir, veterane tani më e NATO-s. 20 vjet më vonë, ajo u rikthye në Prishtinë dhe foli për Kosovën si ishte atëherë dhe si është tani. I ndjekim kronikën bashkë. Emocionet e mbuluan më të dalë nga aeroporti Prishtinës. Kjo me që ish ushtarakën e forcave të NATO-s, Sophie Levesque-Boysverd, ka ndalë ta presin disa persona që i kishte njohur 20 vjet më parë. Këta janë 21, ish në nxënësit e saj nga Drenasi, pasi kanadezja pos misionit ushtarak ishte përfshirë edhe në atë të mësueses. Policia ushtarake filloi trupën vëzhguese dhe më kërkuan që unë të jem lidere dhe u futa në të. E më pas rash në dashuri me ta, ishte e leti duash fëmijët. Çdo të diel takoheshim dhe për 19 vite i kam kërkuar, por në vitin e kaluar i gjeta të gjithë. Takimin me këta të rinë thot se ka pritur moti. Janë bërë 20 vite që kam pritur që të vi këtu, dhe tani jam mbushur me emocione, por jam shumë e lumtur që ju jeni të lirë dhe të gjithë këta janë gjallë. Nxënësit e kujtojnë me nostalgji kampin ushtarak në Drenas. Gjatë të çdo të diele, ne kemi organizu, do thot një 2 orsh maksimumi kemi pas, kemi bë lojra të ndryshme, pas taj përveç lojrave kemi pas edhe do thot një përkthys i cili ishte aty dhe na tregon të histori të ndryshme për ngjarje të ndryshme. Momentet e dy dekadave më parë i kujton edhe ish përkthyes i forcave kanadeze. I poshin fëmin që vishin të kompi aty, edhe ty po ju vike keq aty nëpse nuk ishin me qka me lur, nuk ishin qka me... E gjetën një mënyrë se si t'i aktivizojnë ata, e formum një grup, kështu që në kamp ke mushtrua, dhe më thonë, ke morë aktivitetin nga matë ndryshmet. Veterani e forcave të NATO-s do të qëndrojnë në Kosovë deri me 16 qershor, ku do të vizitoj vendet të ndryshme e do marë pjesë edhe në aktivitetet që do të shënohen në ditët e çlirimit. Aktivisti çështjes kombëtare dhe shkrimtari Skënder Zogaj është rikthyer në skenë, ai u rikthye me publikimin e dy librave të botuara 17 shtatorit dhe shqiptarët në luftën kroate, të fokusuar rreth veprës kolonel Ahmet Krasniqi, tish ministri të mbrojtjes të Kosovës. Në këtë promovim mori pjesë edhe Rifat Haxhiu, i cili publikoi dhe promovoi librin Tjetër vjeshta shqiptare. Ndjekim detajet nga kronika vështim. Për kolonelin e ish-ministrin e mbrojtjes Ahmet Krasniqi, ta e në promovuan tre libra. Dy të parët me tituj 17 shtatori dhe shqiptarët në luftën kroate i ka përgatitur shkrimtari Skënder Zogaj, ndërsa libri i tretë Vjeshta shqiptare është shkruar nga Rifat Haxhiu. Ky i fundit kujtoi kohën e gjatë që kishte kaluar me ish-ministrin e mbrojtjes. Ishte shumë i afërt me bashkëpunëtorët e tij. Ishte shumë i vendosur të çliroj së bashku Kosovën. Ndërkaq shkrimtari Skënder Zogaj për veprat që përmblodhi nuk foli, por nuk u kursye për vjeshta shqiptare të Rifat Haxhiut, i cili po ashtu përshkruan jetën e ushtarakëve kosovar. Autori duke qenë pjesëmarrës i drejtpërdrejtë i zhvillimeve, shpalos tabrat shumëta, fort domethënëse, zbërthyese të fateve dhe fatkeqësive të personazheve reale që rrethojnë kolonel Krasniqin. E sipas recensentit Anton Çuni, që tre librat vlerësojnë lart jetën dhe veprën e kolonel Krasniqit. Koloneli ishte më i miri në mesin e ushtarakëve më të mirë.
Krejt në fund të pranishmit e që ishin në mas të ma dhe patën mundësi t'i marin librat e promovuar nga autorët. Këtu është fundi edicionit sotëm të Infomagazinës, unë njëftëj qëndronjën më tutje me programin e Klangosos, derisa ju klikoni klangosoa.tv, faqen zyrtare të Klangosos me informacionet nga vendi, rajoni dhe bota, derisa mund të nashkruani edhe në Facebook në Infomagazin Klangosoa në faqen zyrtare. Mirë beqin e do të takojmë i nesën në termin tonë zakonshëm.